Vazhdon akoma të zhvillohet botrori dhe nuk e kam fjalën për botrorin e Rusisë, që ndodhet në Rusi, vazhdon akoma të zhvillohet botrori këtu në Geek Room, sepse FIFA 2018 është loja e cila ka pushtuar të paktën pjesën e fundit të Geek Roomit dhe vazhdon akoma që të zhvillohet kampionati jon këtu. Sot do të kemi dy konkurrentë të tjerë të cilët do të përballen me njëri tjetrin dhe do të kenë mundësi që të fitojnë gift cards nga ana e Alba Gaming për të shpenzuar në iTunes, në Apple Market, në Google Market ose nga ana tjetër edhe në tek PlayStation. Gjërat cilat edhe ju mund të gjeni në fakt tek Alba Game, dhe njëkohësisht tek Alba Game ju do të gjeni zbavitje jo vetëm për violora, por edhe zbavitje fizike nga lodrat deri tek Nerf Guns dhe plotë për plotë shërbime të tjera, të cilët i gjeni tek Selvia, tek rruga Kavajës dhe te dyqani i tyre më i fundit të blok. Ndërkohë ju rikujtoj që duhet se s'bën ti bëni share emisionit për një arsye fare të thjeshtë. Bëj share emisionit, sepse në fund të emisionit ne do të publikojmë një pyetje, ku në rast se ti përgjigjesh më saktë dhe më shpejt nga gjithë të tjerë, do të kesh mundësi që të fitosh pikërisht paninin për të bërë dhe ti pjesë akoma më integrale e FIFA 2018 World Cup në Rusi, për plotësuar pikërisht këtë albumin me fotot e futbollistëve. Kujtimin asnjë në fakt. Dhe ju e gjeni edhe këtë paninin pikërisht tek Alba Gaming. Ndërkohë për më tepër shikojmë fazën e radhës të ndeshjes FIFA 2018 World Cup. Ok, jemi tek faza e radhës e FIFA World Cup 2018, jemi me dy skuadrat respektive, Brazilin dhe me Gjermanin. Edisoni ka zgjedhur Brazilin, ndërkohë që Eno ka zgjedhur Gjermanin. Çuna, ndonjë arsye pse i keni zgjedhur këto? Po fillojmë i pari, domethënë zgjodha Brazilin sepse mendoj jo se jam tifoz, nga që jam tifoz në Italinë. Ah, Lara. Por ka një ekip lezetshëm, prandaj edhe mendoj se do bëj mirë me Brazilin. Po, ti djali, Eno, qëne me Gjermanina? Po, unë jam Italin personalisht, po Gjermania kampion në bote, a, a fushi e dhe... A thua? Besë se të nëjë të marë. Po, jeni të dy me Italin, thatë. Si ju duket botrori, ky botror, keni ndonjë parashikim kush mund të fitoj, ndonjë skuadrë të zemrës? Tani kam dëshirë ta marr Argentina, sepse mendoj se Messi e meriton një botror. Kush, Messi? Messi, po. Meriton një botror, por deri tani nuk është e vështirë parashikohet, sepse kombëtarët ka pas disa surpriza, mjafton të përmendim vetë Argentinën edhe Gjermaninë me Meksikën. Po, se kam gjuhë goxha në fakt që njerëzit janë goxha pro Argentinës. Eno, ti keni parashikim kush mund të fitoj të botror? O, mendoj se Franca. Kush? Franca? Franca. Oh. Ka ekip shumë të mirë, edhe janë shumë të rinjë gjithë. Shumë të rinjë, shumë me ngjyrë të gjithë. Po. Shumë egzotik. Është ekip shumë premtus. Se unë kam parë kryesisht në për memet vërdall me okay. Me faktin që kemi penalti. Vetëm francezë nuk janë, sepse është i gjithë skuadra afrikane, si më thënë. Po, Argentina dhe Franca, janë dy ekipe që ju mendoni se janë dalin të fitojnë. Po, okay, kemi penalti. Kush e gjuan penaltin? Neymar. Neymar. Jemi. Op! Okay, vazhdojnë ndeshja. Jemi në 2 minutët e para të fillimit, jemi 0-0 akoma, Gjermania kundër Brazilit. Me FIFA çuna besoj keni punë të mirë, luani rregullisht besoj. Po. Un po për veten, nuk e di. Luan kanë fjalën me luan me shoqërinë apo ke PlayStation tonë dhe luan online, luan. Dhe online po edhe me shoqërinë. Po më shumë online në Ultimate Team. Është se për mua është loja ime e preferuar, po për fat keq shoqëria ime luan Pro Evolution. Po pra. Edhe tani masin forcat këtu. Po thua që shoqëria jote do luan Pro Evolution dhe edhe ti futesh pasaj dhe luan Pro Evolution? Po tani vetëm s'luhet. S'ke çfarë thua. Po në okay, në kombëtare tani zgjodhet Brazilin dhe Gjermaninë. Po në FIFA kryesisht luhet me ekipe të kampionateve të ndryshme. Po. Por kë bëni tifoz vetë zakonisht? Si tifozi Milanin, unë gjithmonë zgjedh Milanin. Gjithmonë zgjedh Milanin. Edhe nëse është dobët. Po pra, se unë kam parë të paktën nga ato që luajnë njerëzit që Milani nuk është në si jam nga ata lojtarë që marrin në Real ose Barcelona. Se Real, Barcelona ose Bayern. Bayerni janë tre nga skuadrat që i ndesh më shpesh tek FIFA. Po. Unë preferoj të zgjedh më dobët edhe ekipin e zemrës. Po si ja del kështu me ndeshje mirë kështu apo? Me vështirësi goxha. Nuk mjafton vetëm talenti, duhet edhe pasioni. Mi pa dakor. E no ti, për kë bën tifozlik? Unë me Milanin jam, po. Po në FIFA më pëlqen më shumë Liverpooli, nuk e di pse. Liverpooli? Po. Ja një alternativë interesante, s'kishte dëgjuar. Është
është ekip i mirë. Anglezët preferojnë më shumë FIFA. Po zakonisht në FIFA përshtatet edhe goxha, sidomos tek FIFA të 2018, sidomos janë përshtatur goxha edhe modalitetet jo vetëm nga lojtari, por edhe në lojën që ekipi bën apo jo. Po. E gjeni këtë të aplikuar, domethënë se ju jeni njerëz që në çuna që shikoni edhe goxha futboll, dhe tashmë keni edhe gjykimin tuaj personal për. Është e vërtet, por shumë nëse ti zgjedh Barcelonën, nuk mund të luash me krosime nga krahat. Se ti krososh topin Mesit. Të Messi si do? Po me Messi do tiki taka. Aha, të shpejta. Goli par, 1-0 për Gjermani. Kam shtypjes dhe përsërit e historia. 7-0 s'ka shan. 7-1. Se 7-1 ishte? 7-1, po. Mbaj mend që kur ndodhi botërori, isha me një shokun tim, po hanim diçka dhe si ishim masun as ai fansa të futbollit, vetëm kur shikonim golat një pas një, kemi mbytur kokën të shokuar nga se ishte në fillim nuk ishte dash rezultati i fuqishëm. Pastaj nga fundi mbaj mend që pa, u futën golat surrest. Po. Ngri kokën në gol. Po, pikërisht. Hop, hop, hop. Në jetën e përditshme çuna për çfarë studioni? E para njëherë studioni apo punoni? Unë aktualisht jam student në vitin e parë master fakulteti i drejtësisë, master shkencor penal. Aha. Oh. Oh. Eno, kurse unë futem në vit tret në gjimnaz. Oh. Akoma në vit veçik. Ke ndonjë alternativë në mendje ku do ikësh, ku do shkosh? Sekondar mandin apo? Se di për Zotin, po kemi eksia më shumë. A thu? Aty pretendojmë. E kemi qefin në apo. Ose, këtë qështë e mjekësis ka qënë të pak të njëre një kohë, goxha e kërkuar këtu në Shqipëri. Ndërkohë, unë po sho së fundmi, goxha interes nga IT-a. Nga dek që merën kërësisht në IT-in. Po. Janë dek të buga, po. Shiko, përveç bukurës është edhe tregu, është edhe tregu që dikton edhe rrogat më të përshtatshme dhe më të zakonshme. Dhe ndoshta deri dje, mjekësia ka qenë dhe imponuar nga familja, ndërkohë që sot kanë kuptuar që ka një fuqi goxha të madhe dhe IT-ja, dhe është punë që krahasuar me mjekësi nuk ka të njëjtën lodhje, okay. Dhe ka front më të gjerë, sepse nga ana tjetër me IT-n mund nga ekrani i kompjuterit punosh ku duash. Ja pëse është emisioni bikru. Okej, okay, jemi 1-0, Brazil, Gjermani, jemi duke luajtur FIFA 2018, një lojtë cilën e morëm sigurisht tek Alba Game, dhe ju e dini që Alba Game i gjeni tek Selvia, tek Rruga Kavajës dhe tek dyqani tyre i fundit më në blok, më në fund. Dhe njëkohësisht ju gjeni në fakte në për gjitha rrjetet sociale, më fëndon që shkuash Alba Game, opa, i goditë e rrezikshme. Dhe në fakt aty mund gjeni sigurisht zbavitje digitale sa i përket PlayStation-it, Xbox-it, iTunes dhe plot gjëra të tilla, njëkohësisht ata kanë futur dhe këto kuponat e blerjes digitale tashmë, cilat i gjeni edhe një herë tek Alba Game, por nga ana tjetër ka dhe zbavitjet e tjera fizike, nisur nga Lego deri tek lodrat dhe plot alternativa të tjera. Jemi tek minuta e 38, jemi afër fare nga përfundimi i pjesës së parë, Gjermani, Brazil, Gjermani me një avantazh për Gjermani. Okej. Okay. Edison, mbaroi pjesa e parë. Jepi plak. Shtrëngo. Kako sa të dush. Kako mirë. Jo, okej, okay. Nuk do të vë presion, ha. Duhet të motivoj më shumë se sa të vë presion. Faleminderit. Nuk do që këtë një. Dhe që të Brazili është Neymari, po? Në zgabojur Neymari është... Brazili ka të gjithyje. Sa një, dakord. Po, unë bajmëm dhe unë kur isha i vogël që ndiqe botërorin Brazili ka qenë gjithmonë një skuadër që ishe gjithmonë fituas, në që se e thoje që janë dhe Brazili. U përgoni? Jo. Ja. Ja, okej. Neymari është blerja me shtojnë? Êshtë... Po, Neymari. Është blerja nga Paris Saint-Germain. Tani flitet që mund të kaloj te Real Madridi, po. Prapë Neymar. Po. Më fal, a ka qenë te Santos. Te Santos, te Barcelona. Po, pastaj shkoi te ishte Paris Saint-Germain dhe më shkoi te Reali. Mendohet se mund ta marr Reali. Po, a shkon më shtrenjtë tash nëse me Reali, mbaroi pjesa parë? Po, mbaroi pjesa parë. Tani varet, nuk e dim, po ndoshta edhe më shtrenjtë. Sa e kishte
220 milion euro kam për shtypjen. U shkoi tek PSG. Okej, ecim shkoi tek pjesa e dytë dhe që të shkoi tek Reali do besoj shumë herë më shumë. 225. Okej, jemi tek pjesa e dytë e lojës Brazil-Gjermani 0-1 për Gjermanin. Është Eno kundër Edisonit, deri tani jemi në avantazh nga ana e Enos. Okej, Brazili do rjasht. Tomere kanë Gjermanët. Bukur. Opa! Antonin Kroos. Na ka bo me hile. Kush e bërë me hile? Kyëm. Ka fut Sanen, loj Sanen se ka morë Gjermania. Kush ishej? Sane. Është lojtar gjerman, por se ka futur Gjermania në kontare? Po pa, nuk e mlodhi. Po si ka mundësi që lejohet kjo në FIFA World Cup DLC-in? Po, besoj se kur është bu update-i, ka qenë lista provizore. Okej. Okay. Edhe në listën provizore ishte ai. Në fakt, për gjithë ata që nuk e din dhe janë rishtarë dhe po përballen për nga herët e tyre të para me FIFA-n, kjo është DLC-ja, është versioni update-i më i fundit i FIFA 2018 që është e përshtatur pikërisht për World Cup 2018 për Kupën e Botërore 2018 dhe është një update i cili është futur që nga 30 prilli i këtij viti në mos gaboj. Dhe këtë kemi goditë të bukur. Edisoni në fakt tani është në sulm për të barazuar së paku. Do vi shumë shpejt. Po do vi shumë shpejt. Edisoni është goxha konfident. Okej, okay. Bukur. Gjermanët. Prap topin Gjermanët. Po vënë lojën tash në pas. Po vënë lojën. Eno. Po ka shumë kolegë. Ka avantazh dhe normalisht që do e po fiton gol. Çakëllën Tovin e Vashallës. Po sigurisht ka edhe një arsye pse e keni zgjedhur dhe këto, sepse e keni dhe Xhan, besoj në jetën për ditshme të dyja skuadrat. Edison nga Brazili, përveç lojës që duke luajtur në FIFA, në kontar, kush janë lojtarët e tu të preferuar? Kush mendon se janë pikat e fuqishme të Brazilit? Brazili ka gjithë lojtarët kyç, un po lojtarin e preferuar kontar në Brazilit është Thiago Silva, duke qenë se është aktivizuar me Milanin më parë dhe është një ndër arsyet pse un jam tifoz i Brazilit. Banjarës i flet zemra këtu. Po. Do të flasi logjika dhe strategjia. Po, më i miri absolutisht është Neymar. Dhe është një ndër lojtarët kryesor që rivalizon më së miri Messi dhe Ronaldon. Po. Edhe u pa edhe ndeshjen ku doli 1-1 me Zvicrën, ishte lojtari më që fitoi më shumë faule, plot 11 faule, kishte vite pa ndodh diçka e tillë. Domethënë vendosi rekord sepse përpara rekordi mbaj me 10 faula në një ndeshje, ndërsa Neymar 11. Bogë Gabriel Jesus. Si Neymar është i ri, 25 kam përshtypje. 25. Krahasuar me Messi është 27. 29-30. 29, janë aty aty. 30. Nuk ka një diferencë kështu ditë madhe, megjithatë në botën e futbollit. Kako Neymar. Po kur e ka nisur Messi atë Messi që në 2006. Ti ishte atëherë i vjetër. Pjesë për të parë. Domethënë ky është botrori i katërt për Messi. Okej. Okay. Për Neymar është i dyti. Eno, ti kë nga lojtarët e Gjermanisë ke nga preferuarit e tu? Po, Neueri është nga më të mirët e Gjermanisë, po edhe ky i riu Timo Werner që grumbullu për të parën botërorë është lojtar shumë premtues dhe shumë i mirë. Nice. Reshi nga anë tjetër. Ju si lojtarë të FIFA sigurisht që keni strategjitë tuaja. Edison, cilat janë pikat e tua më të forta në lojën tënde? Mbrojtja, sulmi, kush? Mbrojtja kam përshtypjen duke qenë se dhe vetë luaj si mbrojt. Aho. Pavarësi se pësova gol tu, gjona që në nëllë. Po pika me dobet, pra mbrojtja. Eno, një pik portieri. Portieri në këtë rrështë. Eno, një pik fort të ndën? Pik fort në lojë në FIFA? Time në faula bësoj. Që nuk pa e marrë do pas një dhe i tashë. Po, një pik të dobet? Kjo të regon që unë jam një mbrojt shumë vigilent. A pra? I pastër. Nuk e lejon që... Po, kam i problem. Ha.
Jo po s'punoj X-i. Aaaa, s'punoj katrorin, djersa. Jo po mu ka bulliva me djersa. Op, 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 gati për avanta. Ja, pra e sa ne o burk. Ngusht e gjitha. Ije më nga loje. Eshme rëzikës. Ja, kjo është pika ime më dobut, goditin nga këndi. Gjithë mon pësoj golla, ose me kokë, ose në romuj. Si për duket, op. A thashe më ka bulli më djerës. Si po i duken kundërshtarët? Eno, si po duket Edisonit? Ç'to thuash, po na thuaj një fjalë. Thuaj një fjalë. Jo, e prisja më dobës. E prisja më dobës. Se, okej, pavarësisht se ti je në fitore, me gjithë atë, kanë kaluar gjithë minuta dhe akoma s'ke avancuar më shumë. Prapë ka mbajtur mirë Edisonit, gjithsesi. Edhe, thashe, dhe golin e Pësova këshu me kokë. Aha. Edison, e prisje e non të tjil? Po, për Dejsa ka artë tu. E prisje, të bukët. Ja, ta një minutë, një dhe fundit. Je dhe pak minuta, largë barazimit. Ja, ta një ka presionin, kështë e këtë e këtë për tjerë. Ja, ta një për në lojen. Për një një zvëndësime, ta një, no? Ja, fix në kohë. Jemi vetëm pak minuta nga fundi lojës, ja. Ju këtoj që jemi duke luajtur FIFA 2018, lojë cilën e morëm të Alba Game. Dhe kjo është kampionati që po bëjmë mini kampionati, se përta quajmë për botërorin, për të qëndhen e koherent me ngjarjen më të rëndësishme të momentit, për mos të ngjarjen më të rëndësishme të vitit që është pikërisht botërori i 2018, dhe po zhvillohet për momentin në Rusi. Se pashtë në cilin stadium ishim duke luajtur, por gjithsesi, supozohet që jemi në Rusi. Jemi në fund fare të lojës. Igaron Bilbili dhe fituesi është Eno.